Drejtori i Agjencisë Qendrore Amerikane të Zbulimit, CIA's, William Burns, u takua të premte në Prishtinë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili është kthyer nga Shtetet e Bashkuara, ku mori pjesë në kuvendin e demokratëve në Chicago. Vizita e zotit Burns ndodh në një kohë kur qeveria amerikane ka kundërshtuar vendimet për veriu në Kosovës të kryeministrit Albin Kurti dhe ka vlerësuar se ka rënje të cilësisë e marrëdhënieve ndërmjet dy qeverive. Në një njoftim të qeverisë së Kosovës thuhet ndërkaq se vizita e zotit Burns përfaqëson një moment rëndësishëm historik në marrëdhënie dypalëshe. Në lidhje me këtë temë, një pronocim për Bota Sot ka folur avokati shqiptar Spartak Ngjela. Ai thotë se vizita e Burns ishte një kundërpërgjigje e saktë për ata që janë anti-shqiptar dhe se vizita e tij në vendet e Ballkanit Perëndimor tregoi që Kosova ende është në mbrojtjen e SBA-s. Vizita William Burns në Kosovë ishte një kundërpërgjigje e saktë për të gjithë anti-shqiptarët që shohin nga Beogradi, por edhe një gest i fuqishëm ndërkombëtar. Kryesoria ishte që zoti Burns na dha të kuptuar që ne duhet të presim një skem të re të mbrojtjes dhe zhvillimit të Kosovës. Por, në thelb, kjo vizitë e tij në vendet e Ballkanit Perëndimor tregoi që gjithçka në Kosovë është në mbrojtje të sofistikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Alianca Shqiptaro-Amerikane në Ballkanin Perëndimor është një politikë niveli të lartë për shtetin e ri të Kosovës, u shpreh ai.